Ose Albin Kurti, a ka punu dikun. E ka hedhur pa lëvizje vetëvendosje. Ka punë e kanë lëvizje vetëvendosje. Pa asnjë përvojë. Ma gjon mora informata që 48 deputet. Unë mora informata nga administrata e kuvendit që 48 deputet kuvendit të Kosovës. Nuk po kanë qenë gjithë lëvizje vetëvendosje. Po besoj shumica. Për herë të parë kanë hap gjiro llogari kur janë zgjedhur deputet. Gjiro llogari bankare. Çfarë po thoni? 48 ta s'kan punu kur përpara. Ose kanë punu në zezën dhe s'kan marr rrug zyrtarisht. I kanë ikë patimeve, kanë punu në mënyrë informale. Nëse kjo, kështu po është. 48 deputet për herë të parë kanë kartel bankare. Sipas informatave të administratës, për herë të parë kanë hap gjiro llogari në kuvend kur kanë hyrë në kuvend të Kosovës. Dhe tani, nëse flasim për një qeveri të tillë, jo kompetente, edhe për nga dia, edhe për nga eksperienca, sepse s'kan punu për para kur, asë i pun tjetër, normalisht të rezultatet kanë me qenë në ekonomi keq, në drejtësi keq, në kapje klasike shtetit keq, dhe në gjdo sferë tjetës keq.